zhvillimet mund të hedhin dritë se pse virusi shkakton probleme vaskulare në pacientë të caktuar nga goditjet në inflamacion të lëkurës ose gishtërinti, si dhe duke i hapur rrugët terapive të reja të mundshme për të trajtuar simptomat më të këqija. Shkencëtarët që interpretuan të dhënat e sumit, të cilët botuan zhvillimet e fundit në revistën e Life, besojnë se një fortun bradikinin, një mos funksionimi sistemit vaskular që shkakton në rrjedhje të enëve të gjakut, mund të jetë faji. Hipoteza e bradikinin sugjeron që një stuhi bradikinin është përgjegjëse për shumë nga simptomat më vdekje prurëse të COVID-19. Sumit tregoi se efektet e COVID-19 nuk ishin të kufizuara në ato të shkaktuara.